Dashur miq, fillojmë sot urdhëresën e katërt, që është normalisht ndërro nënën e baban tënd. Është e para që rregullon marrëdhënien tonë me njerëzit e tjerë, pas atyre tre urdhëresave të para, no? Tre të para që rregullonin marrëdhënien tonë me Zotin, me vetë Zotin. Kjo është e para që rregullon marrëdhënien tonë me krijesat e Zotit, pra me njerëzit e tjerë. Dhe jo pa qëllim, pra urdhëresa e katërt, e para më njëherë pas këtyre të trejave, na thotë ndëro nënën e baban tënd. Edhe mund të pyesni, pse ka nevojë për një urdhëresë për këtë gjë? Në fakt, të themi të drejtën, kjo urdhëresë mund të themi, na jep edhe bazat, themelin e një nga virtyteve të krishtera më të rëndësishme, që është bindja dhe përulja. Kujdes tani, jo në atë kuptimin që mendojmë ne, u, bindja, përulja, njerëz kot e tjerë, por bindja dhe përulja e vërtet, me respekt, ndaj autoriteteve. Edhe këto të fundit, duke patur në shembuj jo të mirë autoritetesh, mos i kuptojmë keq, mos i kuptojmë keq pra autoritetin në kuptimin si diktator e tjerë, por do shikojmë me kujdes pra, sepse pra urdhëresa quhet nderon nënën e baban tënd, por nuk flet vetëm për nënën e baban. Normalisht kryesorët, autoritetet kryesore në kuptimin e mirë të fjalës autoritet janë nëna babait, kryesorët dhe të parët, por ka dhe autoritetet e tjera, të cilat do të shikojmë më pas se si duhet sillemi, si duhet sillen ata e tjerë. Fillojmë tani nga Dalja 20, vargu 12, ku thuhet haptas, nderoje në babain tënd e nënën tënde që ta kesh jetën e gjatë përmbi tokë, që do t'jap Zoti hyj yt. Të urdhërej, si kur thamë, në listën e ti e ka vend të katërtën direkt në bas vetës, pasi edhe për Zotin njerëzit e parë që ne duhet edhe më së shumti duhet të duam e të nderojmë mbi tokë, janë ato që na kanë dhënë jetën. Dhe për ato që kanë patur më shumë fat, shpresoj të kemi midis jush që na dëgjoni të kenë njerëz me fat që ju kanë dhënë edhe fenë dhe besimin në Zotin, se jo gjithmonë kjo gjë ndodh fatkeqësisht. Çfarë do lloj marrëdhënie të kemi patur me prindërit tonë, edhe nëse ato nuk kanë dhënë atë maksimumin që secilin prej nesh shpirtërisht a materialisht do të kishte dashur, prapse prap mbeten prindërit tonë. Ato që na kanë dhënë jetën, na kanë tërshikuar ADN-n e tyre, edhe gjenit e tyre, nëse duam të flasim biologjikisht. Disa nga aspektet karakteriale, psikologjike, shpirtërore dhe sjelljes së tyre, edhe pse shpeshherë jo vetëm ato pozitivet në fakt, sepse prindërit janë njerëz dobët, mëkatarë që gabojnë si gjithë. Dhe na kanë dhënë edhe mundësinë, tani këtu flasim në shumicën e rasteve, ka edhe raste të tjera më fatkeqe, që të rritemi dhe të arrijmë deri aty ku jemi sot. Flas për veten time dhe besoj edhe shpresoj për shumë për ju që na dëgjoni. Sigurisht tani nga këndvështrimi një fëmije do të na dukej normale kjo që po themi, sepse duke qenë se ata kanë vendosur të na lindin, sërse kemi lindur kështu, nuk e di, ndonjëri më të ketë dalë, pak si surprizë ka dhe raste tilla, po gjithmonë vendim është që të lindësh një fëmijë. Kështu kanë edhe pa, pra besoj mund të mendojmë ne që sikur kanë vendosur të na lindin, kanë vendosur kanë patur edhe detyrën që të na mbajnë dhe të na rrisin. Kjo bën pjesë në detyrat e prindërve, por mirënjohja dhe një falimderit e thënë me fjalë apo me gjeste ndaj prindërve, na bën mirë gjithve, si ne fëmijëve, ashtu edhe prindërve tanë. Si, cila është familja sipas vizionit të krishterë? Është një, ashtu quajtur, kishë shtëpiake, çka do të thotë se është një bashkësi e përbërë normalisht dhe në shumicën e rasteve, përveç se për raste të fatkeqe që mund ketë për cilë mund mungojë ndonjë prind apo ndonjë pjesëtar i familjes, është i përbërë nga nëna, nga babai dhe fëmijët, të cilët duke patur dinjitet të njëjtë, nëna, babai dhe fëmijët, pasi janë krijesa dhe bijë të Zotit, kanë role të ndryshme dhe përcaktuara. Pra, dinjiteti është i njëjtë si krijesa dhe bijë të Zotit, por role të ndryshme të përcaktuara. Që nuk janë disa rolet përcaktuar nga dikush, me gisht nga jashtë, apo përcaktuara me ligj përbashkët nga shoqëria në cilën jetojmë, edhe pse mund të ndikojë shumë shoqëria në cilën jetojmë. Sikur do që të nënvizoj së fundmi teoria gender, ose njihni teoria gender,
ajo cila na kërkon edhe të drejtat për çiftet homoseksuale e tjerë, të drejtat e të patorit fëmijë, të drejtat e familjes, pra edhe nënvizon që familja tradicionale, ashtu quajtur, e përbër nga nëna, babai dhe fëmijët, është një familje e diktuar nga jashtë, nga një ligj përbashkëshoqëror dhe s'ka të bëjë asgjë me natyrën e tjerë. Ne e dim si të krishterë dhe në fakt edhe vetë historia njerëzore na tregon që këto role nuk janë pra të përcaktuara nga jashtë thjesht apo nga ca ligjet përbashkëshoqërore, por janë role të brendshme, të shkruara, mund të themi, brenda natyrës së veçanjes njerëzore. Është diçka antropologjike, do të thoja, më shumë se sa kulturore. Familja është një komunitet i privilegjuar, pasi luan një rol themelor në mbarvajtjen, rritjen dhe në edukimin e fëmijëve, jo vetëm për të përballur me sfidat e jetës së përditshme, por sidomos flasim këtu për familjet e krishtera, se ne jemi të krishterë dhe po flasim për krishterimin, por sidomos për edukimin në fenë dhe në besimin. Pra, kjo është roli kryesor, një ndër rolet, më falni, kryesore të familjes, përveç se për rritjen dhe edukimin si material, ashtu edhe shpirtëror, ashtu edhe kulturor e gjithçka, edhe të mësimit, të vlerave shoqërore të fëmijëve. Pra, familja është tepër e rëndësishme, është halka e parë e shoqërisë në cilën fëmijët rriten.